Faljet përfshinin ish ligjvënësit republikan Duncan Hunter të Kalifornis dhe Chris Collins të New Yorkut. Collins, antari pari kongreset që shpallin bështetjen për zotin Trump për hodhi kandidaturën për president, u të nua me 2 vjetët 2 muaj burgim pas pranimit se kishtë ndimuar të birin dhe personat të tjerë të shmangnin 800.000 dolar humbje në tregun e aksioneve, kur mësoj nga burimet të brëndshme se prova e i lachet e një kompanije farmaceutike kishtë dështuar. Hunter u të nua me 11 muaj burg pasi u shpal fajtor për vjedhje fondës të fushatës, të cilat më pasi shpenzoj për takime me misht e deri për ditë lindje në Sëbijës. Presidenti Trump njoftoj gjithashtu falje për aleat të ti të përfshirë në hetimin për Rusinë. Njëra ishte për ish shiltarën e fushatës së vitit 2016, George Papadopoulos, një bisedet të cilit në Londër u bëshkak për filimin e etimit në birusin, që ndoqe nga pas presidencën Trump për gati dy vjetë më radhë. Have for from the for me. Falja e sot më ndimon në korigjimin e padrecive që ekipi prokurorit posaqëm Robert Mueller u shkaktoj kaj shumë njerëzve, tha shtëpia e bardhë. Presidenti falje edhe avokatin holandez Alex van der Zwan, i cili u dënua me 30 ditë burg, pasi gënjeu hetuesit gjatë hetimit të kryesuar nga prokurori posaqëm Müller. Van der Zwan dhe Papadopoulos janë personat e 3 të 4 të shpalur fajtor si redhoj e hetimit për Rusin dhe që marin falje nga presidenti. Duke falur ata, presidenti Trump vë përsëri në shënjesër hetimin e zotit Müller. Faljet shien si një përpjekje më e gjerë e tij për të zhbërë rezultatet e këtij hetimi, që çojnë akuza penale kundër gjashtë bashkëpunëtorëve të presidentit.